njerëz. Mamit i ka humbë një gjilpon, është të lip që 4 profesor, kështu që më ka ardhur ideja. Mi e bani prank mamit, kishë unë ka i një gjilpon kom, me siguri me nënë që është gjilpon e saj. Kështu që, ta kështu mishë po reagan. Ska, ska, ska! Super. Good man. I'm going to go to the hospital. I'm going to go to the hospital. I'm going to go to the hospital.